Përshëndetjen zënës të dashur. Sot së bashku me ju do të jem unë mësuesja Miranda Lushaj, ku në lëndën e gjuhës shqipe do të mësojmë njësinë mësimore njoftimi. Ju lutem që secili nga ju t'i hapni librat e gjuhës shqipe në faqe 88. Nxënësit e klasës së dytë nesër do të shkojnë në koncert. Mësuesja caktoi Oltin të shkruante një njoftim për të gjithë nxënësit e klasës dhe ta vendoste në tabelën e njoftimeve. Lexo çfarë ka shkruar Olti. Njoftim. Nesër do të shkojmë në koncert. Ejani. Nxënësit u afruan te tabela dhe lexuan njoftimin. A e kuptuan çfarë shkruhej në njoftim? Jo. Mirë po, pse nuk e kuptuan? Njoftimi për koncertin do të ishte i kuptueshëm dhe i qartë nëse u jepte përgjigje pyetjeve. Kush apo cilët do të jenë pjesëmarrësit? Çfarë do të shikojnë ata? Kur do të zhvillohet koncerti? Dhe ku do të mbahet ai? Olti shkroi një njoftim të ri dhe e vendosi në tabelën e njoftimeve. Për ta shkruar, e ndimoj edhe mësuesja. Njoftim. Nxënësit e klasës së dytë do të shkojnë për të parë koncertin instrumental për fëmijë, me 9:10 në ora 12. Koncerti mbahet në Pallatin e Kulturës në Prishtinë. Nisja bëhet nga shkolla në orën 11. Konfirmoni pjesëmarrjen tuaj te mësuesja. A është shkruar qartë ky njoftim? Kush nxënësit e klasës së dytë? Çfarë do të shohin koncertin instrumental për fëmijë? Kur më 9:10 në ora 12? Ku në Pallatin e Kulturës në Prishtinë? Lajmërimi i shkurtër dhe i qartë mbi një ngjarje ose veprimtari quhet njoftim. Nga njoftimi kuptojmë çfarë ndodh, ku ndodh, kur ndodh, si ndodh dhe pse ndodh. Njoftimi duhet të jetë i shkurtër dhe i qartë. Lexon njoftimin e mëposhtëm. Njoftim. Të shtunën më 15:10, nxënësit e klasës së dytë do të organizojnë një aksion pastrimi. Ftohen nxënësit e tjerë të shkollës dhe prindërit të na bashkohen në aksion dhe të sjellin me vete doreza, çese plastike, shporta. Grumbullimi i mjeteve bëhet në oborrin e shkollës. Përgjigju pyetjeve për të kuptuar njoftimin. Kush? Nxënësit e klasës së dytë. Çfarë do të bëjnë ata? Do të bëjnë një aksion pastrimi. Kur? Të shtunën me 15:10. Mirë po, ku? Në oborrin e shkollës. Detyrë shtëpie. Shkruaj në fletore për koncertin që do të zhvillojnë nxënësit e vjershës orkestra jonë gazmore. Mbaj parasysh pyetjet. Kush, çfarë, kur dhe ku? Nxënës të dashur, kjo ishte gjitha sa i përket kësaj njësie mësimore. Miru pafshim dhe miru takofshim për sëri bash.